për të dëgjuar edhe palën tjetër e cila është në, le të themi, pala nën hetim në thonjza, sipas kushtetutës rregullore së kuvendit dhe ligjit për komisionet hetimore. Por edhe si detyrim I këtij komisioni për ta thirrur dhe për ta dëgjuar presidentin e Republikës dhe e drejtë dhe detyrim I presidentit të Republikës për të shprehur qëndrimin e tij në këtë komision e kuvendit të Republikës së Shqipërisë. Në këtë këndështrim unë do të propozoja që të nisim një shkresë presidentit të Republikës qysh sot ku ti komunikohet që ky komision është gati për ta dëgjuar që nga dita e nesërme deri ditën e hënë. Le të zgjedh presidenti I Republikës një nga këto data edhe orën që dëshiron presidenti I Republikës për letja japim këtë mundësi për të mundësuar ato që unë thash më parë, por edhe për t'i hequr çdo alibi kujdo për të shmangur detyrimeve kushtetuese, detyrimeve ligjore, rolit të kontrollit parlamentar në një republikë parlamentare si Republika e Shqipërisë.